Përputhën, do të rikthehet sërish në ekran, dhe audicionet duket se janë përmbyllur. Gjatë ditëve të fundit, autorja e emisionit, Olca Muhameti, ka zhvilluar takime me djemë dhe vajzat të reja, që kanë shprehur dëshirën për të bërë pjesë e programit dhe tashmë janë përzgjedhur më të mirët mes tyre. Mirë po, këtë kohë të gjithë i kanë munduar një pyetje. A do e prezentoj sërish Burra Zemani për Puthën? Subscribe kanalin Shqipëfy që të sile të reate fundin nga show Bizi Vendor. Dhe më në fund, Burra Zemani është përgjigjur të kashuar kuriozitetin e të gjithëve. Jam super entuziaste për sezonin e ri të përputhën. Ka pasur shumë pyetje te Instagrami, Olcës, po Bora a do jetë? Po Bora a do jetë? Po, do jem re, do jem, normal që do jem, shprehet Burra Zemani, teksa ju ka bërë thirrje vajzave që të aplikojnë për të bërë pjesë e përputhën, sepse audicionet për djemt janë mbyllur.